Fondi i sigurimi shëndetësor njofton se gjatë këtij viti janë dërzuar vetëm 180 kërkesa për fekondimin artificial in vitro për fëmijën e dytë. Numër ky shumë i ulët në krahasim me kërkesat për fëmijën e parë, kur ishin regjistruar gjithsej 1700 kërkesa. Mjafton që të drejtohen deri te mjeku ginekolog, ti plotësojnë të gjitha analizat, të gjitha dokumentet e nevojshme për fitimin e kësaj të drejtje, dhe pasi ti kompletojnë këto, të drejtohen deri te Fondi Sigurimi Shëndetësor dhe komisioni pranë Fondit Sigurimi Shëndetësor undan voucherin me qëllim të këtij shërbimi. Nga fondi paralajmëruan edukimin e mjekëve anë për plotësimin e dokumenteve të nevojshëm, për shkak se tek shumica e pacientëve ato kanë munguar. Të tilla kanë qenë madje 40% e kërkesave të dorëzuara. Ne jemi të interesuar të ndihmojmë në punën e tyre profesionale me përgatitjen e dokumenteve, me realizimin e të gjitha aktiviteteve që nevojiten për realizimin e këtij projekti. Nga Fondi Sigurimi Shëndetësor sqaruan se të drejtën e in vitro se gëzojnë të gjithë personat e siguruar që i përmbushin kushtet për këtë lloj të fekondimit, edhe për fëmijën e parë, edhe për të dytin.